Nga Belsh aty ku vijoi turin e takimeve me qytetarët, pjesë e fushatës për 14 majin, Krye Socialist Edi Rama ironizoi kandidatin e opozitës, ndërsa nuk la pa përmendur edhe kandidatin e Elbasanit Luciano Boçi, të cilin e krahasoi me Lulzim Bashën. Unë se di kush është ky dominos që do të bëhet kryetar bashkie këtu, po në fakt një lloj zari është gjithë kjo puna e atyre. Dy zara, dy njerëz me dy zara që hedhin zarat, të kapin që të kapin në një bigjos që është vetëm rezultat i dëshpërimit dhe i hallave tyre personale, nuk ka lidhje fare me këto që flasim ne këtu. Shifni Elbasanin se kemi afër. Një orë gjysë do ndër me ardhë nga Elbasanin Belç. Sot është 25 minuta. Që jë, 25 minuta larkë nga ne, është qëndra e qarkut, dhe aty ka dalë Joni, që është, unë nuk merem me këta kundështarët e vendosur si kukla, ku është edhe zari, po aji është simbol, aji është gigant, Luluç Boçi, aji është figura e një komedie të madhe, më kujton zonjën nga qyteti. Dalesa tjetër e Krye Socialistëve Edi Rama ishte në Cerik, kur u tha qytetarëve se Dyshja, Berisha, Meta duan të fitojnë bashkitë për t'i kthyer në kështjella politike kundër qeverisë, ndërsa theksoi se nuk kanë bërë asgjë për komunitetin. Vinë nga e shkuara, nuk kanë bërë asgjë në të shkuarën, madje kanë bërë më shumë dëm se sa punë, pra për t'i mbyllur rrugën bashkëpunimit, për t'i mbyllur rrugën zhvillimit, për t'i mbyllur rrugën punëve për ju, dhe për të filluar nga e para avazin